Marja e Kuvendit të Shqipërisë në konferencën e kryetarëve të datës 16 prill, i lutem, ka qenë publike, ajo është referuar nenit 12.1 të rregullores, është konferenca e kryetarëve, ajo që vendos dhe për çështjen e punimeve në seancë plenare. Dhe konferenca e kryetarëve nuk ka pasur dakordsi për trajtimin e kërkesës tuaj në seancë plenare. Fjalën t'i jap zotit Cuçi, kryetarit grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Faleminderit zonja kryesuese e seancës. Vërtet ne diskutuam këtë çështje në konferencë kryetarësh dhe qëndrimi jonë ishte shumë i qartë. Madje ne nuk pranuam as rendin e ditës për ta diskutuar këtë çështje, sepse kjo është një çështje e ezauruar gjërësisht si nga organet e drejtësisë, ashtu edhe në këtë parlament. Po të lexosh të gjithë kërkesën e bërë nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike, aty duket qartë që të gjitha referencat lidhen duke filluar që nga grupi Habilaj, që është hetuar gjërësisht me prokurinë italiane, shqiptare, janë marrë vendimet gjukatave të formës prerë nga gjukatat italiane dhe gjukatat shqiptare, për të vazhduar pastaj me Zibrakën, e cila është hetuar e gjukuar dhe që janë marrë vendimet nga gjukatat formës prerë, dhe mbi të gjitha edhe një debat politik është bërë në këtë parlament pikërisht për këto çështje. Ju kujtoj që në 2018 ky parlament ka ngritur një komision hetimor për këtë çështje që e ka ezauruar të paktën debatin politik lidhe me këto çështje. Kështu që për ne nuk ekziston më kjo çështje, kështu që prandaj nuk ka asnjë arsye që të ketë një mocion edhe një debat për këto çështje. Faleminderit. Ndërri zotit Cuçi, fjallën e ka kërkuar Ministra Spiro Pali.